Plazhi Rana e Hedhun në shëngjin të Lezhës është piketuar si plazhi me destinacionin më tërheqës turistik. Si në asë një plazh tjetër, në këtë pejsazh bregdeti Magjepës që të afron qetësi e bukuri thrallë, rrin fare pranë mali me gjelbrimin e pyjeve dhe deti me ujet e pastër dhe rërën kurative. Ata që zgjedhin pjesën fundore të shëngjinit kushtrihet pikrisht zona mbreslënëse e Ranës e Hedhur, janë pushues vendas, por dhe turist që vijnë kryesisht nga Kosova, Mali i Zi, Maqedonia dhe shtetet e tjera të Bashkimit Evropian. Vijnë nga Kosova, jetojmë në Stok. Është dita e tretë që vim këtu, në përqenë plazha, është pastër, pra të syrë vim këtu. Vina nga Kosova, në përqenë shumë këtu, është një vend i bukur, për në konë Spanje, Turkia, mu këtu në përqenë ma shumë, se është vend i jonë. Me gjithë se vite me parë, ky bregdet ka qenë krejtësisht i panjohur për pushuesit dhe turistet Rana Hedhun, po përmush më së miri të gjitha pritshmëritë e atyre që kanë guxuar të udhtojnë drejt kësaj zone të cilën si të rriturit dhe më të rrit e konsiderojnë unikale dhe tepër tërheqëse për ta. Ne jemi nga Tirana, ky është viti 11 që vim këtu. Unë kam një djalë 14 vjeçar dhe kam prur që 4 vjeç. Dhe kur kemi ardhur para shumë vitesh, domethënë, kjo resort nuk ishte ndërtuar akoma, tash është bënë një mrekulli. Dhe është i pa konkurushëm në gjithë rajonin. Të pak të nunë që kam lëviz, si në Greqi, si në Spanjë, që edhe në Kroaci kemi qenë, por që ne nuk e ndrojmë shëngjinin me... Sepse janë tre komponentë rëndësishëm që i ka, që është deti, është rona, është dhe mali. Në asnjë vend tjetër nuk i gjenë të tre komponentë të lidhur me njëri tjetër. Më thënë është diçka fantastike që ka ndërtu Zoti me dorën e vetë.